Simoni e donte vajzën e Timia më shumë se kushdo tjetër në botë. Nuk ishte asgjë që ai nuk do të bënte për të. Por kohët e fundit, diçka e çuditshme kishte ndodhur me vajzën e tij të vogël dhe babai ishte i shqetësuar. Gjithçka nisi pas një vizite në dukje të zakonshme në parkun pranë shtëpisë së tyre. Që nga ajo ditë, Mia nuk pranoi të largohej nga stoli i parkut. Simoni nuk e kishte idenë se çfarë po ndodhte, por e vërteta ishte shumë më e keqe nga sa e imagjinonte ndonjëherë. Shkuarja në park ishte një traditë e dashur për Simon dhe Mia. Ata e kishin vizituar parkun pothuajse çdo fundjavë për 2 vitet e fundit. Por një ditë, Mia befas u bë sfiduese. Ajo nuk pranoi të linte stolin e parkut dhe të shkonte në shtëpi. Dhe Simon nuk e kishte idenë pse. I vendosur për t'i arritur deri në fund, babai i shqetësuar erdhi me një ide të shkëlqyer. Ai do të instalonte një kamerë sigurie. I sigurt se kamera do të jepte përgjigje, Simon priti me durim që të kalonte dita. Kur shkua në park, ai bëri sikur gjithçka ishte mirë, por sapo mbërritën, Mia u drejtua drejt stolit me një çantë dreke. Simon shikonte teksa vajza e tij shikonte pyllin pas parkut, ashtu siç kishte bërë çdo ditë tjetër. Ajo ishte duke pritur për diçka, ose dikë. Simoni e dinte se do të duhej të ishte i durueshëm nëse donte të zbulonte të vërtetën. Ai ul me vajzën e tij për disa orë përpara se të ngrihej më në fund nga pankina, gati për të shkuar në shtëpi. Po i rrsohej zemër, mund ta lësh sërish drekën në stol nëse dëshiron, tha ai duke shpresuar ta binte të largohej. Mia hezitoi, duke shtrënguar çantën e drekës në gjoks. Ajo mërmëriti diçka në zë, diçka që duke si, ku është ai? Por Simon nuk ishte i sigurt. Ajo vendosi çantën e drekës në stol dhe shpejt u bashkua krahut të tatit. Ndërsa po largoheshin, Mia hodhi një vështrim mbi supën e saj dhe përshëndeti me dorë, dikë pas tyre. Ajo e kishte bërë këtë sa herë që largoheshin nga parku dhe kjo shqetësonte thellë Simon. Atë mbrëmje Simon ul në zyrën e tij duke vëzhguar në heshtje pamjet e kamerave të sigurisë. Ai nguli syt në ekran për gjysmë ore para si të shihte televizion. Jufto gjaku kur kuptoi se çfarë po ndodhte. Duke jetuar në Boise, Idaho, Simon Twywell e kishte ditur gjithmonë se duhet të bëhej baba. Kur takoi gruan e ëndrave të tij në vetëm moshën 25 vjeçare, ai e dinte se do të kishte një të ardhme të ndritur së bashku. Ajo quaj Angela dhe ishte një re e bukur dhe inteligjente. Një ditë dua të kem të paktën 3 fëmijë, i tha Simoni dhe Angela u ndjen në të njëjtën mënyrë. Dita kur Angela pranoi të martohej me të, ishte një nga ditët më të lumtura të jetës së Simonit. Ata u larguan më njëherë nga qyteti i zhurmshëm dhe u zhvendosën në periferi, ku mund të rrisnin një ditë fëmijët e tyre. Dasma e tyre ishte e vogël dhe intime, ku të pranishëm ishin vetëm miqtë të ngushtë dhe familjarët. Mezi pres të krijoj një familje me ty, i tha Simoni Angelës gjatë kërcimit të tyre të parë si çift i martuar. Sa po kthye nga muaj i mjaltit, ata filluan të përpiqeshin për një fëmijë. Simon dhe Angela gjetën lagjen e vogël perfekte për të rritur një familje. Shtëpia e tyre kishte një bord të madh me hapësirë të bollshme për një palestër dhe pikërisht përballë rrugës ishte një park i madh me pyje të bukura. Imagjinoni të luani me fëmijët në park dhe të shkoni për eci në pyll, tha Angela, sikur ta dinin se çfarë fshihej pas atyre pemëve të larta. Po çfarë ndodhi? Dërsa Simon ishte ulur në zyrën e tij, ai nuk mund të ndalonte së menduari për situatën. Diçka po e shqetësonte vajzën e tij dhe ai kishte nevojë për përgjigje. Atë pasdite, Simon bëri stuhi mendimesh derisa doli me zgjidhjen e përsosur. Ai do të instalonte një kamerë në rrugën e tyre që shikonte mbi oborr dhe në park. Ishte vetmja mënyrë për të parë se me kë kishte komunikuar Mia. Të nesërmen, Simoni e vuri në veprim planin e tij. Por ai nuk e kishte idenë se çfarë do ta gjente. Ndërsa Simon shikonte pamjet, ai vuri re lëvizje në pyll. Një moment më vonë, një fytyrë e panjohur doli nga pas pemëve, ndërsa një burrë hyri ngadalë në park dhe ju afrua stolit. Sytë e Simonit u zgjeruan ndërsa pa burrin të merrte drekën nga stoli dhe të fillonte ta hante. Kush ishte ky plag dhe si e kishte kontaktuar vajzën e tij? Simonit i rrinte zemra kur doli nga zyra dhe ju afrua dhomës së denjes, ku Mia po shikonte një shfaqje. Mia, thiri ai. Ajo ngriti syt nga babai i saj e hutuar. Kush është njeriu në pyll që i ke dhënë ushqim? Ai kërkoi me pëllëmbat e djersitura. Ai nuk mund të mos pyeste nëse burri ishte një lloj kërcënimi. A kishte folur ai me Mian kur ajo ishte vetëm në park? Mia duke i hutuar nga paniku në sytë të atit. Ai është zoti Johnson,
jeton në pyllin pranë parkut. Shoku im dhe unë e pam në një pemë një ditë tjetër dhe pyetëm se çfarë po bënte. Ai tha se jeton në pemë, shpjegoi ajo. Simon u hutua nga historia e së bijes. Diçka rreth kësaj e bëri të ndihej shqetësuar. Ai na tha se nuk kishte ushqim dhe më trishtoi. Kështu që unë po i bëja drekën, vazhdoi Mia sikur të ishte gjëja më normale në botë. Simon ishte i humbur për fjalë. Nuk mund ta besonte se sa bujare ishte vajza e tij e vogël. Atë natë, Simon dhe Mia folën gjatë për plakun. Simon vendosi që ata të mund të vazhdonin të sillnin drekën çdo ditë, por Mia nuk u lejua të shkonte pa baban e saj. Atë natë, Simoni ishte i sigurt se ai dhe Angela kishin rritur si duhet vajzën e tyre. Ai nuk mund të ishte më krenar për vajzën e tij të vogël, dhe në fund gjithçka ishte në rregull. Në fund shqetësimet e Simonit u zëvendësuan me një ndjenjë të thellë krenarie dhe lehtësimi. Ajo që filloi si një situatë misterioze dhe shqetësuese, doli të ishte një dëshmi e mirësisë dhe dëmshurisë së vajzës së tij të vogël Mia. Nëpërmjet aktit të saj të thjeshtë të bujarisë, Mia i tregoi babait të saj dhe vetes fuqinë e ndjeshmërisë dhe rëndësinë për të ndihmuar të tjerët. Edhe kur rrethana duken të çuditshme ose të pasigurta. Simoni e kuptoi se ndërsa bota mund të jetë mbushur me sfida të papritura, vlerat e dashurisë dhe kujdesit që ai dhe Angela rënjosën te Mia do ta udhëzonin atë në çdo gjë që jeta mund t'i hidhte në rrugë. Incidenti i afroi ata si familje, duke përforcuar lidhjen midis babait dhe vajzës dhe duke i kujtuar Simonit se ndonjëherë momentet më të frikshme mund të çojnë në zbulimet më të ngrohta. Kjo përvoj jo vetëm që e afroi Simonin dhe Mian, por edhe forcoi lidhjen e tyre familjare. Ishte një kujtesë e fuqishme se edhe përballë pasigurisë dhe frikës, vlerat e dashurisë, bujarisë dhe mirëkuptimit do të mbizotëronin përgjithmonë. Simoni e kuptoi se bota, me gjithë sfidat e saj, mund të ishte një vend më i mirë nëpërmjet veprimeve të vogla të mirësisë. Ndërsa vazhdonin vizitat e tyre në park, Simoni e dinte se zemra e Mias ishte në vendin e duhur dhe se mësimet që ajo po mësonte do ta formonin atë në një individ të dhëmshur dhe të fortë.